Kemi arin tonë, 37.000 euro për kilogram. Kemi vajtur deri në 2 kg e gjysëm. Kjo është vlera rreth 25.000 euro në këtë. Nusja na ka shërbyer kurdoherë, unë po mundohem t'i shërbej edhe dhe nuses. Ne ndodhemi në zonën 950 metra mbi liqenin e Pogradecit, në zonën Saselisht, ku unë me familjen teme Kemi kultivuar bimën e shafranit këtu e 13 vjet përpara. Ideja midis shumë miqve që kishim, na thanë që interesi është i madh dhe është bimë tepër kuruese. Dhe kjo ishte ideja e parë që e nisëm dhe vazhduam për këtë. Në, me familjen teme, ia kam arritur qëllimit që kemi nxjerrë edhe cilësinë edhe prodhimin të kësaj. Sezoni fillon në, në dy javë tetor, Dhe mbaron prap dy javë nëntor, një muaj, tamam, me fillim e mbarim. Procedurën tani e mësuam dhe e kemi më të lehtë, po fillimi ishte shumë e vështirë.